Do t'jem në studio me gazetarin Xhevair Xhabina për të folur më tepër për investimet strategjike. Xhevair, përshëndetje, mirë se erdhe. Mirë se gjeta. Janë llogaritur pra 500 milion lekë euro, më fal, ndjes në total për bregdetin e Kavajës. Pyetja që më vjen natyrshëm, çfarë kriteresh duhet të plotësoj një investitor strategjik në Shqipëri? Atëherë, një investitor strategjik duhet të ketë një projekt pikë së pari dhe mbi këtë projekt i cili le të themi kalon në filtr të Komitetit të Investimeve Strategjike, më pas këtij investitori jepet leja. Sigurisht që projektet nuk i kanë munguar bregdetit shqiptar, investitor strategjik. Problemi pastaj fillon tek investimi që kryhet, pasi kjo lejë, le të themi investitori strategjik, fokus duhet ketë zhvillimin e turizmit, por më pas këto lloj lejesh ndryshojnë duke u fokusuar më pas tek ndërtimi i vilave, të cilët përdorë nga biznesmenet për t'i shqitur dhe më, si le themi, turizmi është e fundit gjë që mendojnë investitorë strategjik, ose zhvillimi turizmit. Kështu që leja përdorët fillimisht për ndërtimin e vila që shiten, që nuk i sjellin asgjë turizmit dhe janë fokusuar vetëm tek disa njerëz të caktuar që kanë një lloj niveli monetar për t'i përballuar dhe nuk është, sepse qëllimi i turizmit është masivizimi i tij dhe të aksesohet nga gjithë qytetarët. Po, me pak fjalë, pra duket sikur një sipërmarrës shikon më shumë biznesin se sa zhvillimin, le themi, turistik. E në fakt, nëse do të mbetemi tek investimet strategjike, do të flisnim për gjithë Shqipërinë apo jo? Po, pse janë fokusuar pikërisht në këto zona, këto investime strategjike? Atëherë, në Ilir faktikisht e kemi ndjekur çështjen e investimeve strategjike dhe kemi pasur disa kronika, investigime, thellime të fokusuara në këtë fushë. Fillimisht këto lloj biznesmenësh kishin fokusin e tyre në zonën e Gjirit Lalzit, aty ku janë marrë disa kontrata të tilla, janë dhënë disa leje të tilla, dhe thuajse gjithë kjo zonë ka disa projekte që janë të marrë nga investitor strategjik. Më pas fokusi këtyre investitorëve është kthyer drejt jugut, aty ku për disa vite, mos them që nga 2015-a kur u miratua ligji i investimeve strategjike, është i fokusuar në jug edhe në Gjirin e Lalzit. Në jug janë disa projekte, janë diku tek 7 ose 8 projekte të dhëna me këtë ligj investitor strategjik, janë dhënë mijëra, qindra mijëra, në mos miliona metra katror tokë shtetror i ka kaluar biznesit, duke u zhvilluar më pas aty projektet e tyre. Vetëmja zonë e cila, le të themi që kishte ngelur jashtë fokusit të investitorëve strategjik, ishte pikërisht kjo zonë e cila ndodhet në një zonë mjaft të lakmuar të bregdetit të Kavajës. Janë dy plazhe mjaft bukura, plazhi i Generalit edhe plazhi i Kalas së Turrës, janë të pa, le të themi, nuk është ndjer dora e njeriu në këtë zonë, dhe për këtë arsye investitorë strategjikë kanë parë, ka qenë një ndër zonë ku mund të zhvillohej mirë, nuk kishte probleme sa i takon, le të themi, pronësive, pasi një pjesë e madhe e tokës është tokë shtetërore, dhe kështu që duke qenë tokë shtetërore vjet direkt në dispozicion, mjafton që ata të kenë projektin e tyre. Ka qenë një zonë e pazhvilluar, e bukur, dhe për këtë arsye mendoj që ka pasur edhe fokusin e bizneseve. Po, Xhevi, ndërkohë, çfarë përfiton një sipërmarrës nga ky status, le të themi, pra nga statusi investitorit strategjik? Statusi jep disa drejta, drejta në kuptimin që shteti garanton disa gjëra, garanton rrugën, ujin, i fut në zonat e tij zhvillimore, dhe sigurisht që këto, një pjesë e këtyre investimeve bëhen me paratë e shtetit, nuk ka nevojë që biznesi të harxhoj nga paratë e veta. Ligji investimeve strategjike shkon deri aty, Ilir, sa nëse investitori nuk arrin të gjerë dakordsinë me një pronar tokë i cili është ngjitur me tokën e investitorit i cili do të zgjerojë, le të themi, hapësirën e tij biznesit, ndërhyn shteti nëse nuk arrin ta marrë, nuk arrin ato persona që të gjejnë dakordsi, ndërhyn shteti dhe më pas toka i kalon investitorit. E parë në prizëm gjërë është një ligj i cili, le të themi, ka fokus të zhvilloj këto lloj biznesesh edhe të japë atyre ndihmën që u duhet për t'u garantuar suksesin. Dhe një pjesë mirë të garantimit suksesit ja jep edhe shteti. Po, ndërkohë, Xhevi, investitor strategjik mund tjetë një i huaj, po gjithashtu edhe një nështetas shqiptar. Mësë shumë di kemi dëgjuar për këta të fundit.
kemi ne investitor të huaj, investitor strategjik në Shqipëri, në momentin që flasim? Në një logaritë që kemi bërë bashkë me kolegën Ola Xama, investitorve që strategjik në Shqipëri, na dolën që ishin rreth 85-90% e këtyre personave që investonin me ligjin e investimeve strategjike ishin shqiptar, thuajse 90% e këtyre bizneseve ishin shqiptare, shumë pak ka investitor tuaj, disa prej tyre janë të rrequr, ishte një projekt shumë i madh, rreth 350 milion euro në Korçë për ndërtimin e një termocentrali, por investitori austriaku tërhoq, aktualisht është një projekt i cili nuk mund vihet në zbatim. Ndërsa investitori, le të themi që do të harxojë më shumë para, është pikërisht i projekti Marina Hills me 450 milion euro. Ky është investimi më i shtrenjtë që ne kemi në këtë fushë. Po, me plot 163 hektar. Po ndërkohë, çfarë mund të themi për zonën veriore të Shqipërisë? Çfarë mund të themi për investimet strategjike atje? Duket sikur fokusi është vetëm Bregdeti. Në fakt, po ta shohësh, duket sikur ligji është bërë për Bregdetin, pasi vetëm në këtë fushë ka kërkesë për të investuar nga biznesmenët. Në veri ka shumë pak, unë me që kam parë është vetëm një projekt, i cili është edhe ai një projekt në fushën e turizmit, është për turizmin malor, është një projekt rreth 20 milion euro nga një kompani shqiptare edhe ajo. Kështu që ndërsa për Bregdetin e Veriut, nuk të pakën nga ajo që është publikuar deri tani, nuk kemi parë investitor të cilët kanë fokus Lezhën e sipër, gjithë vëmendja është fokusuar tek Lezha, nga Lezha e deri në jug të vendit. Po kuptoj. Xhevi, faleminderit shumë që ishe në studio me mua për ta sqaruar paksa më imësisht investitorin strategjik. Faleminderit edhe një herë.